Pejgamberi ka thënë për dunjon, shikoni në atë që është më keq. Apo, ngase kështu bëheni më vlerësues begative. Shikoj ka përën, ngase në qoftë se shikoni më poshtë, në çdo sprovë që e ki në dunja, gjithçka çka të mungon, gjithçka çka të mungon, e ke prek fundin e, fundin e mangësive dunjas? Jo, mos e ke prek, po ti shumë nalt je, a kupton. Po them kushtimisht të vëllezër. Nëse, nëse, mungesa e begative ka 100 nivele, 100 nivele, dhe marrim komplet njerëzimin në botë sa vuajnë, sa kanë probleme, sa kanë telasha, po në cilin nivel të mangësisë begative je ti në vendin tonë këtu ku jemi? Në cilin nivel je, a kupton? Për shembull, për shembull, nëse themi se banorët në Gaza, që e keni pa si jetojnë, e keni pa çka ndodh atë. Don s'kan asnjë siguri në asnjë aspekt të jetës, s'kan siguri. As shëndetësore, as arsimore, as familjare, as edukative, as ushqimore, madje as jetësore. Krejt janë të hapur. Çdo mundësi për t'u godit është opsionale. Këta në këtë gjendje e konsiderojnë veten që nuk e kanë prek fundin. Këta vetmi vet, në çfarë niveli jeni thotë, po hjekëm ama s'jemi ma s'keqi. Ngase po i dëgjon duke thonë elhamdulillah. Po i dëgjon duke thonë na mjafton Allahu, po i sheh duke u fal. Domthon këta, edhe këta vetë s'po thonë e kena prek fundin. Nëse veç këta i kemi na pikë referente. Nëse këta janë në nivelin, po them kushtimisht, e 30 të rënies nga pika e naltë e mungesës, ti në cilën pikë je, a kupton? Atëherë, që kjo e mon zemrën gjallë, që kjo e mon zemrën gjallë. I ka dalë një plagë, Muhammed ibn Wasi, rahimullah, ka qenë nga dijetarët e hershëm, i ka dalë një plagë në dorë, edhe i ka bo pengesa, i ka bo pengesa gjithmonë. Nxënësit e kanë pa se i mbështjellur nganjëherë, nganjëherë po e mon dorën, po mon ligjërata, po, po, Edhe nxënësve ju ka dhimt. Kanë o hoxhë, kjo plagë që sa kohë s'po të lën rahat apo. Kanë alhamdulillah ka mujt me kon n'gju. Bile është n'dorë po majmë dersin, po dham ka pak ama dersi po shkon. Ka mujt me qenë n'gju e ishim dal nga dersi apo. Se kur del n'gju qysh flet njeri apo. Prandaj të nderuar vëllezër, nëse Allahu ta ka marrë një begati, kurrë mos kqyr çka të ka marrë, merr rregull n'jetë vallahi apo. Kurrë mos kqyr çka të ka marrë, se gjithmonë dikujt i merr diçka. S'ka mundësi dikush krejt m'i pas. Po gjithmonë shiko çka të ka lënë atë. Çka të ka lënë.